Si rezultati kontrolleve të pandërprerë në zonat të thella malore të qarkut, me qëllim parandalimin dhe goditjen e veprimtarisë kriminale të kultivimit të bimëve narkotike, policia Lezhës ka finalizuar fazën e 23 të mega operacionit policor antikanabis të koduar Imazhi, në kuadër të së cilës nga shërbimet policore të komisariatit të policisë Lezhë janë gjetur të kultivuara në tokë në zona pyore në total 1.521 bimë narkotike kanabisativa, të cilat pas veprimeve procedurale u asgjësuan me anë të djegjes. Konkretisht u gjetën të kultivuara 1.004 bimë të dyshuara narkotike kanabisativa në fshatin Butën të njësisë administrative Ungrej, 250 bimë të dyshuara narkotike kanabisativa në fshatin Zimaj të njësisë administrative Ungrej, si dhe 287 bimë të dyshuara narkotike kanabisativa në fshatin Vel të njësisë administrative Kolsh rreth Lezhë. Vjojnë veprimet hetimore me qëllim identifikimin dhe arrestimin e autorëve të kësaj veprimtarie kriminale, njofton policia. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Lezhë për veprime të mëtejshme.